Përshëndetje zonja Zotrin, mirë se erdhët në aktual, mirë se erdhët në programin e RTK-s. Tema që sot do të trajtojmë është parkimi në lagjet e Prishtinës, konkretisht zbatimi planit nga Komuna e Prishtinës përmes ndërmarrjes publike Parking Prishtina. Do të flasim për problemet që janë paraqitur në lagjen Bregu i Diellit në rrugën Vëllezërit Gërvalla. Në studio kam të ftuar Lirdon Restelicën, kryeshef i ndërmarrjes publike Parking Prishtina. Mirë erdhe Lirdon. Mirë ngjësi. Do të shtohesh një përmirësim të vogël Prishtina Parking. Prishtina Parking. Mirë, do të thonë vajtë vërsa ose kontër. Po. Po ashtu, me banorët e kësaj lagje të cilët po kundërshtojnë këtë formë të vend parkimeve dhe tarifave të larta të parkimit, do të bisedoj kolegu Gjergj Anton Filipaj me përfaqësuesin e kësaj lagje, Besim Gashin. Por këtë lidhje të drejt për drejt do ta bëjmë pak më vonë, pasi që të bëjmë pak bisedën këtu në studio. Përfillojmë bisedën në studio, si qëndron puna për vend parkingjet në këtë lagje, konkretisht në rrugën Vëllezërit Gërvalla? Qytetarët e Vëllezërit, bëmdojmë banorët e Vëllezërit Gërvalla, një numër i madh i tyre, do të thotë më herët kanë ardhur në zyrat tona dhe kanë bënë një kërkesë që atje sa më shpejt ne të marrim në menaxhim, për shkak se kanë telashe me parkingje të cilat do të thotë janë ilegale, me punëtorë të cilat punojnë nëpër atë zonë, me persona të cilat e frekuentojnë atë pjesë të lagjes, për të cilat i lojnë veturat ato dhe ku ka pas rast që edhe ambulanta, ma shamull, s'ka mujtë me hynë në atë lagje, ma shamull për një rast caktum. Edhe ne normal që e kemi trajtu kërkesën e banorëve, edhe kemi bu matjet dhe kemi bu një analizë që e bujmë për se cilën lagje, edhe kemi marrë dhe thëtë në kuadrë të regulurës dhe kompetencave të cilat ne i kemi, dhe kemi marrë vendim që me vendos një laur ato, të cila është në përpiknit plot sa i përket regulores to, e para, e dyta është në favor të qytetarve, për shkak se qytetarët me vendosin e laurës dhe të kenë parking 100%, qytetarët me vendosin e laurës dhe të nëse ka me pas në i aksident në lagje, ma shemull qoftë, dveturës, qoftë në sen tjetër, dhe ne do t'i vendosim, i vetë që i kemi vendos kamerat, edhe normal që është më e letë edhe për dëmonë gjetjen e fajtorit. E dyta është që banorët të cilët posedojnë garazha, sepse unë jam shoku nga dykush që i ka keq informu ata protestues të cilët kanë dalë dhe të gjitha ankesat e tyre nuk përkojnë me aktivitetet të cilat na kemi me realizu, dhe thëtë parkingi është 100% për banu rezident, kush ka garaj nuk pagun, dhe thëtë, i lejohet hyrja në garaj, edhe dhe thëtë ne dhe të bëjmë dhe thëtë një menaxhim 24 orë në atë lagje, kështu që unë nuk e di cila është ankesa konkrete. Nëse dikush i ka thonë që nuk bën, ne kemi me shtime pagu dhe personat të cilët kanë garazh, nuk është e vërtet, sepse neve nuk në lejon ligje. Si është procedura, si është regulume me ligje? Me ligje është regulume hapsirat publike, dhe të që janë jashtë, parkingjet publike që menagjohen nga Prishtina Parking dhe shfrytëzohen nga banorët rezident, dhe të obligohen me pagu tarifën 7 euro në mujt ose 70 euro në vit në zonën 2. Po flasim të Vëllezërit Gërvalla, ku është zona 2, dhe nuk është një tarife madhe, do të thotë edhe për ata banorë, për shkak se 70 euro në vit për me siguru vend parkingin, nuk është një tarife madhe. Në shumicën e rasteve vend parkingjet, sepse aty janë vend parkingjet të ndërtesave të vjetra, të cilat si zonë publik janë të ndërtuara në kohën e Jugosllavisë. Dhe ka mjaftueshëm parkingje për banorët e lagjes. Problemi kryesor, aty paraqitet tek hyrja, tek rruga, pikërisht kush vendosur laura, aty bllokohet komplet komunikacioni, sepse njerëzit parkojnë në rrugë, edhe ata që nuk banojnë në lagje. Tashi, po flasim, theksu që është 7 euro mujoria për një makinë. Po, 7 euro në vitë. Po nëse i ke 2 makina ose më shumë? Është 15 euro, makina e dytë është 15 euro në mujtë ose 150 euro viti. Po, e makina e tretë? Makina e tretë është 30 euro në mujtë ose 300 euro viti. Si është vendosur kjo tarifa? Tarifa të në vendosura në... Në krasim e standartit dhe të apurat mesatare ose me rogën minimale, pagër minimale nëse krasim. Keq interpretimi edhe të banorët. Kemi marrë të trashëguara nga kuvendi komunal, do njënë me vendim, që nuk mujnë amit diskutu, asë mi negociu tarifat, asë pjesën e zonave, do në pjesa zonale dhe tarifat nuk negociuon. Nëse kuvendi komunal, kur do që e merë një vendim tjetër, dhe na e bjen një regulorët përmisume, që ka do qoftë, atëre ne do të azbatojmë në përpikmëri, por ne nuk mujnë me shkel regulorën, aktualisht për drejtë sa kemi një regulorë aktive. E para, në në të thashe dhe ma jërët, nëse ne filloj me operim ato, nuk ka me pas parkingje ilegale, sepse ne e mirë mbajmë.
qoftë për pjesën përpara laurës, qoftë pjesën mrapa laurës. Sepse ne kemi një bashkëpunim shumë ngushtë me policinë e Kosovës, të cilën falenderoj shumë. Tu fillu prej, do të thotë kolonelit që është Faredin Verbovci, deri te një policë më thjeshtë, i cili do të thotë e kemi në përkraje të plot, për me na ndihmu si Prishtina Parking me zbatu do të thotë rregulloren për me menaxhu parkingjet publike në Prishtinë. Unë rina për me shumë i shqetësum, për deri sa ka persona të cilët me vullnet, do të thotë i keq interpretojnë ose i keq informojnë qytetarët. Unë i kom prit banorët, nuk e di për çfarë arsye ata nuk kanë ardhur në takim tonë. Unë nuk e di cila është arsyeja konkrete kur ata nuk vinë në takim, nuk vinë me marr informatën e saktë, edhe nuk vinë me marr në vendim. Me sa kam parë, unë më kanë dërguar një kërkesë që e kanë bërë tek kryetari i komunës. E kanë bërë tek kryetari i komunës, e kanë bërë te avokati i popullit, e kanë bërë te Prishtina Parkingu, po ajo kërkesë nuk përkon me aktivitetet të cilat ne i kemi tani, edhe me rregulloren të cilët është në fuqi. Momente që ndrohet rregullore, ana e ndrojmë edhe aktivitetin, nuk e kemi problem. Po përderisa është një rregullore aktive, unë çuditem edhe me disa persona që janë me integritet, që qesin statuse pa e lexuar rregulloren hiç, e i thojnë vetit politikan. Nuk është mirë me bëhet tendencioze të thotë një aktivitet i cili është u zhvillu shumë mirë në qytet. Është mirë në qytetit. Unë pe fillimit nuk i kom jap domon kohje politike, as të një aktiviteti. E kom respektu çdo qytetar. Në këtë rast edhe ne po i bëjmë pyetjet në dobi të qytetarëve sigurisht, por edhe në dobi edhe aktiviteti jon, edhe aktiviteti jon është vetëm në dobi të qytetarëve. Unë secilën intervistë. Ankesa ka shumë ka qytetarët. Jo, unë secilën intervistë e kom theksu. Tarifave ose çmimit. Unë secilën intervistë e kom theksu. Ne i kemi prioritet, rezident dhe vetëm rezident. Përderisa nuk mujna me i realizu, të thëtë, me i rahatu, që thoi një fjallë, rezidentët, nuk kemi marrë me aktivitet tjetër. Kështu që ne me tu vepru në të mirën e rezidentëve, kështu që nuk e di ku qëndrën problemi. Tarifat nuk i përcaktën Prishtina Parking. Letë bojnë do të peticion, letë të qojnë kuvend komunal, letë të votën asamblia komunale, letë na e bjen tarifat tjera, na i zbatojnë, nuk është problem. Po për derisoj në fuqi. Ju jeni dakord nëse asambleja komunale ose qytetarët arrin. Jo, ne zbatojna çdo rregullore e cila vjen prej asamblesë komunale. Po nuk mujna me zbatu ose me, domthonë me vepru me teket individëve. Unë tash unë nuk me sa kam parë ajo lagje është bllokuar totalisht, nuk ka bllokuar lagjen. Ka pasur mjaft banor të asaj lagje të cilët kanë protestuar. Sa janë këto ata banor? Me numër nuk di ta them sa. Po mira, mund me kon 10 deri në 15. Ne kemi lidhje bashkë me. Aty janë 800 banesa. Për 15 banor nuk bllokohet ajo aktivitet. A marë ankesën konkrete, cila është ankesa konkrete? Ankesa konkrete është sepse është bllokuar lagja. Domethënë është bllokuar. Po është bllokuar lagja. Ja ura është vendosur pikërisht në rrugë, jo në parkim. Dëgjam, në të dy kohjet, në të dy kohjet e rrugës, do të thotë ka mjaftueshëm, do të thotë hapësirë për me kalu edhe ambullanta, edhe zjarfiksat, edhe kamiona të dy jonë. Të formë si që është vendosur la ura jo. Dëgjam, nuk i këshumë vendosë nëse s'kësh pas hapësirë. Edhe nuk i kemi prek trotuarën, qoftë në pjesën e pagesave, qoftë në pjesën e djathtë. Nuk i kemi prek as trotuarët. I kemi lënë trotuarët e lira, qëllimi jonë është me pas trotuare, vend parkingjet lira, ti që tash ti shko merre një nën me fëmijë nuk mundet me ecë për trotuar, sepse i ki ketë vetura në trotuar. Edhe vinë më ankohen mu thotë, unë s'du me arti me menaxhu. Okej, unë s'vi me menaxhu. Po ti vetë je tu pas problem. Peticioni është nënshkruar, me sa di unë ka rreth 80% e banorëve. Tani deri sa të zgjidhet kjo çështje, si do të procedohet? 80% e banorëve, atë sa po folim, na po folim për 800 banesa. 80% e banorëve kanë shkuar me numrin e luftimit dhe me emrin e vet. Sa është numri? Dëgjom, ç'kjo se 80%? Nuk e kam numrin. Ne po dëgjom. Na po folim. Dëgjom. Ajo rrugë do thotë është në hyrje, nuk ka dalje. Domthon do të prap në të njëjtën rrugë me dal. Domthon është rrugë me një kahore. Domthon çato hen, çato del. Domthon nuk ka dalje tjetër kon. Kështu që na nuk e kena bllokuar as lëvizjen e lirë. Na e kena qitë laurën me qëllim më të mirë, që qytetarët me konë të dëmonë komod, me pas vend parking, me pas siguri, edhe normal me konë komod sëarë që të shkën të shpia me pas parking. Në faqen e Prishtina Parking, ju vetë kështë të ngjeru një ankesë, një qytetari, po e qitoj me qështë e publike, Valbon Bytyqi, thotë gjendja aktuale parkingut në rrugën Johan Vëhan, prapa Prokredit Bank, zona 1, edhe pse kemi paguar parkingun që nga shtatori, thotë 5 vetura kanë paguar në këtë pjesë, ndërsa ju nuk keni ndërmar asgjë deri më tani. Thot nuk kemi vend dhe e qet një fotografi, nuk kemi pasur mundësi ta nxjerrim fotografinë. E qet një fotografi ku me të vërtetë është një rrëmuj
totale e mënyrës së parkuarit të makinave. Dëgjom. Është faqen e po flasim, po dëgjom, ne i bëjmë publike. Dëgjom. A mund të ndodhë kjo, për shkakun? Dëgjom. Kur të fillojë të funksionalizohet ajo dhe të paguajmë shtetarët? Sistemi laurave dhe sistemi që jeni aty e praktikuar për shkakun në zonën ne. Unë e kisha djelë një takim bashkë me kryetarin, zoti Rama, edhe bashkarisht u dakorduan që për këto 2-3 ditë ti hapim laurat në bregdilit e vlezit Gërvala, edhe pse unë kam qenë kunder, për shkak se unë nuk e kom shkel asni regulore, nuk e kom shkel do tëtë asni legjë i cili do tëtë mandalën mu me operu në atë lagje, edhe për te këti individve, unë i respektoj se cilin qytetar, sepse Prishtina Parkingi është për të mirën në qytetarve, jo për të mirën në teme si Liridën, edhe pjo boj publike, kjo është ndërmari publike, nuk është ndërmari e Liridën Rëstelice, se dikush kështon ato që Liridoni është ndërmari e Liridonit, nuk është ndërmari e Liridonit, është ndërmari publike, nesër mund të me koni krye shef tjetër, qëllimi jam krye sorë, konë pe themelimi, qysh e kumë themelu ki ndërmari, bashkaresh me Shpend Ahmetin, me kriju një institucion, të mon kredibil, një institucion do të të ligjor, një institucion i cili do të të ka një raportim direkt, do të të fillu pe nivellit më tullë deri në hierarkin dhe krye shefit. Shu që ato e koma rrit, ta është normal që kemi pozë vështërsi shumë dhoja për shkak edhe periudhës së pandemisë, po aktualisht do të si institucion jemi të formum, do më 100%, kemi kuadro që kemi trajnu edhe për teren, normal që kemi pozë të lashe, është shumë e vërtet, unë e pranoj të lashe, dhe pranoj do të të edhe mungesat në për disa hapsira që s'kemi pozë mundësi teknike me operu, po që ta është do të është, i kemi vendus të gjitha shenjzimet vertikale, vetëm presim moti me u regullu me i bo edhe vjezimet në të gjitha hapsirat, qoftë edhe në rrugën Lëzit Gërvala, dhe të kemi me bo... Kemi një problem ku banorët po protestojnë dhe po refuzojnë të paguajnë dhe sigurisht po kundështojnë vendosin e laurës, dhe sigurisht pagimit të taksës cilës si pas jush, si pas liqit është në regullë, por, regjia e kemi gjergjin edhe nuk e kemi ende. Kur ta kemi ju lutëm më njoftoni që ta inkuadrojmë, ti inkuadrojmë edhe ata, dhe të shojmë qëfar po thonë ata, sepse qëfar po thonë ata, me kërkej sigurisht i kanë edhe numrat e banorve, sa banor kanë nënshkruar dhe sa po kundështojnë këtë formë të ligjit. Ne edhim shumë mirë në për banesat tona, jetojnë tri breza familjes, jetojnë gjyshrit, prindrit dhe fëmijit e tyre, të cilët ndoshta dhe janë rritur. Kanë gjetur ndoshta në ndë një pun dhe kanë pasur mundësi të bëjnë një makinë të qëfar do lojë, për nuk kanë mundësi të paguajnë një tarif 30 euro, për shambull nëse i kanë tre makina në një familje të gjërë. Po dëgjam, kur ti kërki pare mi blet tri makina, dushme pa uro tarifën. Po më varë që fa makinë, dikush mund të rëtja falë ati makinë, për shambull, nuk ka mundësi të paguaj. Ajo është tarif, ti mund merri për shambull, e kemi shumë e ofër, e kemi Shkupin edhe kemi Tiranë. Nuk jënë shambull tjerë, jënë shambull të njëjtë. Nëse një qytetar nuk e zbatën dhe të një regulore cila është në të mirë në vetë. Unë nuk e di sa është qmimi maksimal, po sa bisedova me kolegun, se kolegu Gjergj Filipa e është nga Ulqini, dhe në Ulqin është 60 cent ora, nuk është një euro e gjysë, do me thënë, Ulqin është vend turistik, falë, Ulqin nuk është kërë qytet, sa e ki në Podgoricë? Sa e ki në Shkup. E pa, të herën dëgjam, na pëfolim për krye qytet, nuk pëfolim për qytetit në... Po, është vend turistik, me që fatë. Po, nuk është krye qytet, s'ka statut krye qytetit. Dallën, të jemi të vedishëm një ere për gjithmonë, dallën, të jepëm një kuptim krye qytetit. Dallën krye qytetit për një qytetit tjetër. Munët me ka një qytet tjetër, ma shumë, na e kina zonët në 2-50 cent, zvetëm zona një është një euro ora. Zona 2 është 50 cent, zona 3 është 30 cent ora. Po kemi parkingje të të që jenë me laura, që është 30 cent ora në zonën një qender. E kemi parkingun mra pa palatit rinis, që është parkingu i madhë, mbinimi vetura. E kemi parkingun që është rruga Andreja Gropa, që i ka mini 130 vetura. Përse përshamu parkingje 30 cent ora e në breg dhe didhë, përshamu për mësafir e kini arroj gjysh dhe qëfar shërbim ofroni konkretisht? Ato e në hapsira publike. Nëse paguhet parkingu për një makin, është i rezervuar parkingu apo... Ka parking. Ka të rezervuar me numër, apo? Në gjamë, me numër, si pas regulorës, me numër është tarif tjetër. Nëse ti e me rezervuar me numër, në më përdu që të parking... Sigurisht është me shtrajnë. Po, është tarif tjetër. Kuvendi komunali i ka aprovu të gjitha tarifat. Na veç i zbatojna. Po, na garantojna, dhe thëtë parking, atë mjaftushëm për të gjithë banorët që banojnë ato. Tjetra. Ti e përmene pse ato për vizitor, e pse, në zonën një qender, parkingu i madhë të palatë i rinjës është hapsir publike, që është të shëndrume në parking publik, për vizitor. Në Tiran për më thonë që nuk paguajnë për banor rezident. Në zonën një qendera? Nuk e di zonën një qender, po në zona 2 është rruga Vlezë Gërvala. Në mjë dhe, në gjëmë, të ashtë zona një... Në zonat periferike nuk paguajnë, rezident nuk paguajnë. Në gjëmë, shkup paguajnë. Unë i kom pas takime p
personalisht. Edhe... Sepse, krejt esenca është që të bëjmë një shërbim në të mirë të qytetarëve, por që t'jeti pranuar, i pranueshëm edhe nga qytetarët. Gjom, një pyetje shumë e thjeshtë. A është kjo është pjesa e parë e vendosjes së laurës në zonën 2 për shembull? Gjom, 7 euro në muaj është tarifë e lartë? 7 euro për një makinë nuk është, por tani kur e kemi parasysh që familjet tona janë treta janë luks. Shumica familjeve të zgjeruara, makina e dytë edhe e treta është luks. Ndoshta nuk janë luks, ndoshta ata s'kan mundësi përkundrazi, ndoshta një familje nuk ka mundësi ta pavarësoj fëmijën 20 vjeçare ta çesë. Ka mundësi mi blej kër dytë dhe s'ka mundësi me pagu parking. Po, ke makina tani kushtoj shumë lirë. Vendisimi ka marrë në nivel të tillë. Kam me blej kërën e dytë, po duhet me shtinë në kosto edhe parkingun. Un po flas kush ka garazh, edhe për qytetar, unë prapë them, në të gjitha aspektet unë jam në krah me qytetarin. Kjo rregullore është dalë në diskutim publik. Pse vëlla nuk u dal kërkosh në diskutim publik me i ngrit këto probleme? Qytetarët nuk kanë qenë të informuar. Kush kanë qenë të informuar? Nuk kanë qenë të informuar, ja, të gjithë po thonë që kanë qenë të informuar. Tani do ta shohësh në intervistë. S'kan qenë të informuar, se s'kan qenë të interesuar për më kanë të informuar. Po për që u dalë në diskutim publik, edhe kuvendi komunal të argumenton në çfarë dush situate, sepse nuk ka mujtë me ardhë në kuvend komunal mu aprovu, pa e kalu do të gjitha procedurat me dalin diskutim publik 2-3 herë për zonë me qytetarë. Po kur po dalin temat e ndishme në aspektin me qytetarë, nuk po del kërkush me reagu. Masane, kur po balafaqohen me problemet konkrete, au kuku që au bo, au kukun do të menal me njerë. Edhe unë me konë për shemull për 2-3 pika që edhe mun ka një, kësë në regulore nuk e kumë bo, as ku marë pjesë në hartimin e regulores, e kom trashegu si regulore, unë jë themelus institucional, por regulore nuk e kumë bo. Ti shakon pjesë marës në hartimin e regulores, edhe unë personalisht shumë pika, tu pos për, bos parasysh edhe për vojnë që e kam në për institucionet në nërmari publike, nuk i kshalon me kalu. Cëllat për shambull që i kshalon? Po mas parin nuk e kena të leju me për shambull hendikosi që janë me dhe të shëqërim, nuk e kemi, asë një kategori nuk është të liru me nga pagesa. Nuk i kena të liru me për shambull asë makina diplomatike. Mund që ti jeni në ato ambulancat janë të lirume? Po, gjam, ato me vendim nuk janë të lirume, po janë të lirume me ligj. A i të kuptu? Po, kjo është konfuz. Janë shumë sanët të cilat më kanë kalu, po kjo rregullore nuk ka kalu me një numër të vogël të votave në asamble komunale. Po, tashi, e kemi kolegun, Gjergj Anton Filipa, bashkë me Besim Gashin, të shojmë se çfarë po na thon ata dhe pastaj ne do të inkuadrohemi për diskutuar sërish. Përshëndetje, Gjergj. Përshëndetje, Arbrese. Unë jam këtu tek lagja rruga Vlezrit Gërvala, ku do të shkojtë bisedoj me dy banor të lagjës, me Besim Gashin dhe Adnan Krasniqin. Përshëndetje, Besim. Përshëndetje, unë quen Besim Gashi, jam banor i lagjës Vlezrit Gërvala. Dhe këtu e kemi edhe Adnanin Krasniqin edhe ju banor i lagjës. Përshëndetje, Adnan. Përshëndetje. Edhe, si që keni ba bisedën ju në studio, na po e vazhdojmë këtu në teren për të bisedu për shqetësime që i kajnë banorët e kësa lagjë lidhën me vendosin e laurës këtu të ndërmarjes publike Prishtina Parking. Besim, të njësim me ty, në të rego pak, qka janë shqetësimet e ju e si banorë këtu? O, shqetësimi i lagjës sonë do të thotë është vendosja e kësoj laurës pikëspori pa lejën e banorëve dhe në mesin e rrugës, mes rrugës që është e jashtë ligjshme. Dhe të thonë nga këtu, deri tek parkingu ku ka një lartësi dikon 150 metra, ose mbi 150 metra. Të do me thonë, nuk ka hyrje tjetër, apo jo? Në lagjën tonë do të thotë është e vetmja hyrje, për në lagjë tonë. E kur ka ndohë kjo, që sa ditë është duke e keni këtë shqetësim? Këtë shqetësim e kemë rrëth një muja ashtu, kam fillu që një muja kam përfundu këta dhe ne kemi bu peticion lagja, përgjësisht 99% jemi për me e këtë laur nga mesi rrugës këtu. Si funksionon, dhe më thonë, keni bo një ankes dhe kjo nuk është duke funksionu për momentin? Ska po ndohë tani, Besim? Për momentin, inspektorati komunal e ka pezullu deri në një vendim tashëm që e merë komuna tashëm. Besoj, a keni zhvillu një bisedim me kompaninë Prishtina Parking, apo cili ka qenë komunikimi ju i dhe i tani me ta?
Shqetësimin ton, banorët e kemi drejtu te komuna, kuvendi komunal, te kryeministri, te avokati i popullit. Tu i kjede disa letra, ne trega pak. Disa dokumentacionin jem. Ska ke këtu, ne trega pak? Po këtu shqetësimi i banorëve, faktikisht, për këtë laur që është bo në mesin e rrugës që sështë të drejt, këtu jem gjitha do të thotë këtu në dokumentacion, dhe presim prej kryetarit që nesër e kem takimin në ora 4 që me zjedh këtë qashtje. Po, edhe këtu pishojmë janë kërkeset e juja këto. Po, këtu janë kërkesat bashkangjitura me foto, që është penges për banorët, për me shku në lodgjë, që kem vetëm në hyrje, dhe do më thonë në nshkrimat e banorëve, gjithë në nshkrimat e banorëve këto janë, gjithë në nshkrimat e banorëve. Për sa banesa bëhat fjalë që janë këto? Duhet me konë pravërsisht rreth 500 banor, apo ma shumë duhet këtë. Në të rga, tashti përshojmë edhe këtë krahon tjetër djathin këtu, edhe këtë zonë me parking edhe pse o shaj atje, qka përndohet është në këtë pjesin këtu? Këtë shaj ka vendosë policia për ndalimin e parkime në rrugë kryesore. Na kur kena bisedu me këta, me parking Prishtinën, na i kemë parking gjithë pushtë. Shko këj shumimit kjerëve, shumë kjerë që ka, na duhet edhe kjerët mi qitë në rrugë kryesore. Këta kur janë ardhë me një plan program tyne, me gjithë se s'kam bisedu me kërkon këto, vendimet i kanë morë vetë, na kena bisedu a hjekën këtu vetura pik rrugës kryesore. Ata na kanë thonë që vesh bëhet shenjëzimi tyne. Edhe veturat prapë kanë me meto. Veturat nuk jenë të sigurune, nëse vetura vijë dhe dëmtuhet nuk jepë përgjësi hiqë kërkosh. Jena duke folë për këtë parkingun këto? Për këtë parkingun kënina i pushtë, që nëse t'i elen veturën, buhet domi ty, t'i e pagun me mjetët tua dhe nuk jepë përgjësi parking Prishtina për vijë dhe jese dëmtim të veturës prunës tone. Këpësht pak edhe për këto tarifat, si i konsideroni dhe me thonë, ne i tregot cilat janë një edhe si i vlerësoni ato të larta, të mesme, të shtrajta? Tarifat janë të larta, për një veturë 7 evra në mujtë. Nëse i ki 2 vetura, i ki 15 evra në mujtë. Nëse i ki 3 vetura, i bjenë dikun 22 evra në mujtë. Ko familje që i kanë torta të dëpra, mbesin gjollë, to burimin torta e fitujnë me vetura, ta është lejem për banur, nuk ko kur farë mundësie dikush që me hi pas pa pagis. Si është zgjidhen ti problemi, Adnan? Zgjidhen e problemit e shumë me jekit laur për këtuit, edhe letë në lojnë rahat me këtë punë, se jem që diso ditë të umorë me ta, na jam ndalojnë, ata vinë pra pëlshojnë, na provokojnë, e kanë ndalune me lishë, mësë pëlshu laura derin në vendim që e morën komuna, këta vinë i detyrojnë banurët munollë të, me hi me pytë, me javkazu zyren ku e kanë, edhe me jabu me dhije që pej sotit na jem këto edhe vendusën për përgjim. Plus mëni me morë këto vijat e prerjes që i kanë bo, kanë mu vendus për shpimin e gëmav. Nëse ti dhe me hi shpitone, kë ka mundësi se pëm pagesen me ti shpu gëmat. Edhe ndalje nëse se pagun këto në trafik. Ju besim për thoni se nuk është konsultu, ju nuk jeni konsultu fare dhe me thonë për këtë punë. Parking Prishtina me ne e ke fjallin, po. Jo, nuk është konsultu absolutisht. Ata thojnë që është majtë dëgjimi publik, a realisht nëse pytet logja, asë një ndjeni nuk ka qenë për këta që kanë bo. Kjo është mon një anëshëm, faktikisht është bërë një anëshëm, që së është e drejtë, pa i pytë banorët. A një optimist që keni mi e bërë takimin nesër me kryetarin e komunës për parim ramen, sa një optimist që ka me bërë një zgjidhjet adekuate për gjitha palet të qërë? Une besoj shumë që do të bërë një zgjidhje. E kam një shpresë shumë të madhe që kryetari do të bënë këtë zgjidhje. Edhe dhe atëherë, si është puna? Kjo është laura hapur tash, nuk e blokon qërkullimin? Jo, për momentin jo, se dje kena posë provokimi për i parking Prishtinës, ku filleshin që shë tha dhe kolegu, fillun me provoku lagjen këtu, banorët, dhe i kemi thirë inspektoratin, dhe ja ka ndalu për momentin. E kam pezullu deri në vendimin e a shumë të komuna që do të merë. Po, cili ka qenë reagimi, Adnan, kërë ju keni të regu që kjo është rruga vetë
për me shku tek banesat e juaja, Prishtina parkingut, a keni marrë përgjigjen këtë drejtë? Jo, nuk na marrën kur fare përgjigje, se parking Prishtina kur ordi ka vendosur këtu, këtu ka thonë po bëhet lagje rezident, edhe ko me konë në fillim pa pagesë. Për një shumë minimale për shkak se vesh mirëmbajtja e laurave. Masanej e kanë qitë shumën, tarifen, dhe si që shikoni atje, ku u shkruan, banor rezidenc nuk kanë ka tregu për momentin që është me pagesë. Këto mund vjen kushdën, ta parkej kjerën, ta paguj dhe të buhet pronor në parking tunin. Dhe të thot, me mujtë edhe me e përdor parkingun, po i cili natër nëse zgaboj nuk paguhet? Kjo paguhet 24 orë, për rruje natër nuk ka. Kur buhet ora në 19, këta shkojnë për shpis edhe kjerët jesin qashtu. Qka dëni me shtu për fund? Paj, presëm nesër prej kryetorit dhe tëtë që me në bo zidhe sa ma të shpejt, edhe me në lonë qëtë lagjën. Adnan? Unë është presoj prej kryetorit që i kome bu një zidhje, i lësë organet kompetente. Letë miren me këtë nasë rast, letë në lojnë qëtë një jetën tunë, i kemë problemi tuna, ka familje shumë me të ordra minimale, edhe mi jam ngarku edhe këto mu, po më duke që jo shumë e tej për tja. A keni një porosi edhe për drejtus të Prishtina parkingut? Jënë për ata s'kemë porosi se ata në kanë shtime bu peticionin, por nuk janë përgjish peticionit, kështu që me ta nuk mujnë me komunikun mo. Besim? Po të njëjtën e kam, njëjtën mendim edhe unë ndoj si kolega. Besim edhe Adnan, faleminderit që keni gjetë kohë, në këtë kohë pa kohë ka shtoft me dalë me bisedu me ne, me në tregu edhe për mes ekranit televizionit publik Kosovës për halët që i keni ju këtu si banor të lagjës Vrezit Gërvala. Faleminderit. Gjergje, Gjergje, mos i lira një minut, mos i lira një minut, mësë duj me shku, bëja pytjen besimit, sa familje, ose banor, ose shtëpi, ndërtesa, e ka nënshkru peticionin, sa është numre, a e din numren? Se janë të nënshkru me emër, me emër, dhe sigurisht... E kena një pytje prej studios. Sa është numri i banorëve që ka nënshku peticionin? Të të me qenë rrëdhë 600 më tepër se 600. Bi 600 banorë arbresh. Ku janë ato? A e keni pytje tjetër? Edhe e një pytje tjetër. A e keni dërzu peticionin në Asamblen Komunale, sepse si pa Zotit Restelica që e kemi në studio, çmimet, tarifat mund të ndryshojnë vetëm nga Asamblea Komunale? Besim, kolegja e me përthot, a keni dërzuhet këtë peticionin të Asamblea Komunale, sepse, si pas Zotit Restelica që është në studio, tarifat mund të ndryshoj vetëm Asamblea Komunale e Prishtinës? Po, e kemi dërzuhet. është dërzuhet që jenë dëshmit, këtu i kemë për para dëshmit. Mune është një parë brez letra, dhe më thanë, ku janë këto, që mund të në të regoj edhe njëherë besimin. Që kjo është që ndërgjim... Se është pak toft jashtë, por po. Dume kjo është ajo pjesa që e keni... Okej, ndreku, tash edhe një pytje... Po endë e s'kemi morë përgjithë. Përse s'kemi... Endë e thotë s'kanë morë përgjithë. Po, Prishtina parkingu të kanë morë. Nga Prishtina parking, po thotë, Zotë Restelisa, që ju e keni marë një përgjithë dhe pse nuk keni takuar me të? Ku ju ndërzu në gjitha vendë. Po thonë që keni marë një përgjithë prej Prishtina parkingu? Po, Prishtina parkingu kemi morë, normal që kemi morë. Stoj se këna morë. Kush, tu, shifet edhe këtu në kërë kanë vendosë. Hajde të shojmë. Që e kërë kanë vendosë edhe në këtë... Më thanë, muna mi e pa këtu... Arbresh, muna shme pa... Si u kemi përgjithë. Arsëtimin që ju ka dhanë Prishtina parking banorëve. Imi, po është për neve nuk është diçka zidhi kjo. Presim pej kryetorit komunës me bo zidhin e duhur. Arbresht, nëse s'kene pytje tjetër... Jo, më një, që është arsio pëse e njërojnë takimin me Prishtina parking. Që na jena ta që vendosim. Nga Lagja Vëzit Gërvala. Mirë, Gjergj, falimderit. Falimderit dhe për ty dhe për mësafir të tu. Ne po vazhdojmë edhe njëherë. Këta e paskar marë përgjishë në më thënë që është refuzuar. Gjëm, krejt që kanë thonë, mu më vjen keq për tyne. Krejt që e komentun dhe i thashti nuk përkan qështu, sështë qështu. Ata thanë që ka familje me të ardhura shumë të ujta. A kanë mundë që përshamu rrasë socialet lirohen nga pagesa? Po se kam me vendimu në me liru. Apo pëtën, nuk mujën e me vendosë kryon veti dhe me rëziku pozicionin tem? A kanë mundësi ata të bëjnë kërkes në Asamblejën Komunale që të lirohen? Rrasë sociale, rrasë që tate dhe ju? Ata kanë kërkes, mundësi me bu kërkesën. Dhe e resa të marë një përgjigje, ose një vendim që mirët prej Asamblejës Komunale, ata duhet me respektu një vendim që është në fuqi.
A kupton? Ai vetë tha, domthon, që nuk kanë marrë përgjigje nga Prishtina Parking. Tani tha po e kanë marrë përgjigje. Gjëm, çat ditë që kanë bua ankesë, çat ditë janë këtu përgjigje. 3 herë ju kemi çuar njoftim. Po, se kanë marrë sigurisht përgjigjen e dëshiruar. Po, gjëm, 3 herë ju kemi çuar njoftim. A kupton? Cila është arsye për parking publik me shkruaj kryeministrit? Gjëm. Kjo po t'jep me kuptim aktual, po t'jep që ai po don me politizu domon çështjen e parkingut. Cila është arsyeja me çu më shumë kryetarit të komunës të shumë rregull. Son e dje isha në takim me kryetarin e komunës, edhe në diskutim me kryetarin e komunës, domon ram dakord që këto 2-3 ditë me mos me lënë aktiv laurën. Po nuk do të thotë që kam në mujtë me nal aktivitetin tonë, sepse e kemi të garantuar me rregullore dhe me ligj. Për teket të individve, unë nuk e kam njëtë me nalë aktivitetit. Nëse ta zëmë kryetari, nëse buon, je propozim për zëmë, 800 banorve, të shtyhet dëgjom, që shtja zbatimet dheri në një vendim tjetër? 800 banorve, ma shembol, nëse vinë 600 nënshkrime, që thasë, unë e kam edhe tani, në vjen këtë, zotëri Stelisa, po tani duhet të nënkuadrojme drejt për drejt, me kryeministri është duke bërë homazhe të... Jo? Kryetari i LDK-s, Lumir Abdiqiko është duke bërë homazhe, po. Cum mă vândos? Și pe fie? Faleminderit gjithëve. Sot me bashkëpunëtor, me antar të kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe bashkë me familjen Maloku, nderojmë, kujtojmë veprën e njërit prej patriotëve më të mëdhenj të Republikës së Kosovës, Enver Maloku, i cili në 11 janarin e vitit 1999, të vitit që ai e quante vit të lirisë, u vra pabesisht derisa kthehej në shtëpinë e tij. Si pararendës i gazetarisë moderne të Republikës Kosovës, në gjithë terrin informativ që Kosova po përjetonte, Enver Maloku, si themelus e pris i Qendrës për Informim të Kosovës, hapi një dritare informimi që bëri të vërtetën burim informacioni gjithandej në përbot. Ne kujtojmë atë, veprën e ti, gjithsesi në këtë ditë, në këtë 23 vjetor të trisht, për LDK-n, për familjen e ti, nuk do të mbesim të qetë as ne, as familja e as një qytetari Kosovës, derisa zbardhet plotësisht e vërteta për vrasjen të nxarit të tij. Nderojmë e kujtojmë gjithë herë për herë veprën madhështore të këtij patrioti të madh. Ju faleminderit gjithëve. Ka qenë tronditje për çdo familje shqiptare në Kosovë. Ka qenë të rënditje për çdo familje në atë kohë të vështirë. Viti 1999 ka qenë pashtu viti vështirë për çdo njeri në Prishtinë, por vrasja Enver Malokut, një figure televizijës pasore të Kosovës, ka qenë vrasje e ëndrave tona për liri, por që për fatin tonë të mirë, për shkak të veprave të tij e njerëzve si ai, këtë liri e gëzojmë sot, unë, familja ime, fëmijët e mi, e ju dhe gjeneratat e ashme. Prandaj e nderojmë e kujtojmë për herë. Ju faleminderit shumë. Mund ta bëj një pyetje të fundit, lutem. Çështja me koalicionin me PD-n. Sot kemi ju lutem, sot kemi tjetër ditë. Ju faleminderit shumë.
Po, ishim drejt për drejt me homazhe që i bëri kryetari i Lidhës Demokratike Lumir Abdiqiku bashkë me një delegacion të LDK-s për para shtatorës së Enver Malokut. Ne po vazhdojmë bisedën, zotir Stilica, po më intereson një gjë. Banorët thonë kështu, nëse tani kemi edhe çështjen e mysafirëve, ne shqiptarët kur na vin mysafir shumë, si do ta bëjmë? Ata dorin, për shembull, sa është ora për mysafir? 50 cent. 50 cent, nuk është njërë gjysë, pëse kështu kemi pas informata fillimisht? Po, në nuk e di me kënë kasë në dëgjëm. Për diri sa refuzojnë, në më injërujnë takimin me Prishtina Parkingun, që është të organi që i jep informata direkte, konkretisht une që i kumpri që sa herë në takim, ata me injërujnë mu, nuk takohen me mu, edhe shkojnë me konspiracione, kanë me bu kështu, kanë me bu ashtu, e niva dhe ato që tha, kanë me vnu, asi që kanë me të qpu gumat, unë nuk e di vlo me kënë ka fulej. A kanë me ndodhë ato apë? Po, s'kanë me ndodhë me në vlo ato, s'po di me kënë ka fulej. Unë i ftoj prapë dhe sët, qëllimi jonë është edhe në interesin e ti personal, edhe ati që po protestojnë, po dhe të gjithë banorve që në mrena, nuk kemi shku na kryen veti. Ti ma bunë edhe një pyetje, tha pse keni shku direkt te Vllëzit Birvalla. Na jena aktualisht, aktualisht ne jena në shtrirje edhe menaxhim të parkingut publik në Dardani. Po, kërkesa e banorëve në Vllëzit Birvalla, e cila ka qenë të e arsyeshme edhe për Prishtina parkingun, na ka domthonë detyruar që me shku me menaxhu dha të hapësirë. Për shkak se janë 800 banesa. Edhe ai punën dëgjova ato, tha janë 800 nënshkrime. Ankesën e kam marrë dhe unë. Tyne. Unë e disa nënshkrime. Ja, i tha, dikun janë mbi 600 ose 700 nënshkrime. Mbi 600, nuk janë 600 ose 700 nënshkrime. Nëse janë 600 ose 700 nënshkrime, unë sot po them sot kam e urdhnu, kam e hek laurën. Sot e urdhnoj e hek laurën. Po ju tha që nuk keni mundësi me urdhëresa të tilla për të largu laurën. Dëgjom. Kur të bëhen 700 nënshkrime, pe 800 banorëve, normal që kam e hek. E hjeki. Por nuk muna me hjek laurën për shkak 15 vetave. Ose që buon 40 vet, atu i shtimi shkru, nënshkru edhe fmi edhe gruja dhe... Më po folim për banor me adres. Numër 1 dhe i numër 28. Se cili. Qëllimi jo nuk është me uzurpu atë hapsirë. Qëllimi jo është me au kriju një letësi në parking. Na e na marrë vesh. Tjetra. Shajat kena me respektu, nuk ka parking në trotuar. Në kundërshtimet e qytetarëve, që familjet sociale të lirohen nga pagesa dhe nëse kanë makina, sepse ka raste që kanë makina, po nuk kanë të ardhura, nuk kanë punë. Veç kuvendi komunal mundet me buat punë. Jo Prishtina Parking. Po, çështjen e çmimeve, do të thonë mund ta bëj vetëm asamblea komunale ose kuvendi komunal. Atëherë, ata mund ta dërgojnë peticionin atje dhe të bëjnë këto dhe pastaj ju. Po, do ju të vazhdoni të punoni prej momentit kur të merret një vendim tjetër. Ata do të më respektojnë që vendimi aktual ç'është. Mundet marrë një vendim tjetër. Na si Prishtina Parking kena me respektuat vendim. Po përderisa e kena një vendim, e kena një rregullore, na kena me respektuar ato. Nuk e di cila është shqetësimi. Le të merr vëllai metra, se një metër nuk kushton, le të merr metrën, le të marr sa është rruga xhan. Domthon pe vendosjes do të thotë të laurës midis. Ju tha që nëse bën 700 nënshkrime do ta hiqni laurën mirë. Atëherë po edhe me kaq është shpresoj që banorët ta kenë ndjekur emisionin, por kanë mundësi ta ndjekin edhe në Facebook dhe në YouTube. I qëndroj fjalës time ashtu si gjithë qytetarët që e dinë se kur të flas diçka dhe mbaj fjalën. Ky edicion do të ketë edhe përsëritje. Faleminderit shumë zotë Restrica për prezencën. Ishte kënaqësi të kemi këtu dhe për informata që sot.